Delegatët votuan për ripërtëritjen e Partisë Demokratike. Votuan për ripërtëritjen e Partisë Demokratike. Dy risi janë madhore. Njëra është e sigurt, e para e kësaj natyre që nga themelimi i Partisë Demokratike. Tjetra mund të jetë e tillë. Pas numërimit të votave, rezulton se 71 të rinj, pra rreth 30% e të zgjedhurve në Këshillin Kombëtar i përkasin moshës nën 30 vjeç, i përkasin të rinjve. Dhe ky është një investim, do të thosha, jashtëzakonisht i çmuar që delegatët bënë për forumin drejtues të partisë.